Shqetësimet mbi sigurinë ushqimore në Europë, por edhe në botë janë shtuar. Organizata Botërore e Shëndetësisë bën të ditur se produktet ushqimore të rrezikshme janë shkaktar për rreth 1.6 milion të sëmurë në ditë. Ndërsa në Shqipëri sëmundjet tumoriale, problemet e aparatit tretës, obeziteti apo sëmundjet të tjera janë kthyer në një shqetësim të përditshëm për njerëzit. Në një pjesë të konsiderueshme, ato shkaktohen nga keq ushqyerja. Vetë qytetarët thonë se nuk ndihen të sigurt për ushqimet që konsumojnë. S'jam fare, asgjikun. Ja kina frikë me blej gjë. Po jo, nuk jam. Ka siguri? E shikoj, po dhe s'ka siguri, kushta. Zardavate dhjetë që i marim të shushit kjo kanë dalë, janë pshatare, kanë edhe. Ato ushqimoret pasaj që furnizojnë magazine e këto, vetëm do të shikojnë skadencen, se tjetër gjithë kemi që bëjmë. Se di, vëj marë, zëmë hongër. 20% e të prekurve nga ushqimi i pasigurt janë fëmijë. Mjekët thonë se nuk mund të flasim më për siguri ushqimore, pasi tashmë produktet që konsumojmë nuk janë me standard natyror si kurse më parë. Dhe këtu në rast parë janë ushqimet me kalorash të lartë, ushqimet jo në standardet natyrore si që kanë qenë përpara. Pasi sot ne kemi vetëm pamje në ushqimeve, dhe me thonë dhe kur nuk e gjejmë ato shije që kishin dykur ushqimet tona, duke fillu që nga buka pa llogaritë produktet e tjera. E blen mishin e kemi hormone, frutat po ashtu, perimet po ashtu, zarzavatet gjitha janë me pesticide dhe nuk dim se sa është norma. Numërohen mbi 200 sëmundje që vijnë si pasojë ushqimit, duke nisur nga diarreja deri tek ato kancerogjene. Ndaj, ekspertët e shëndetësisë bëjnë apel për rritjen e standardeve ushqimore si një mundësi për të shpëtuar jetë.